është hapur në galerinë e artit pamor Nikolet Vasia në Durrës ekspozita e Erand Nebo, e tituluar Bubble by the Sea. Erand Nebo është një artist shqiptar I cili ekspozon publikisht që prej vitit 2017, dhe pse në pjesën më të madhe të karierës së tij ja ka dedikuar studimeve për ekonomi, thirrja e brendshme ka bërë që marrëdhënia me artin të jetë më e fortë dhe ta sundoj. Arti I Nebo është një art universal I cili manifestohet tek fakti se punët e tij gjenden në koleksione që variojnë nga New Yorku në Kopenhagen, nga Londra në Hamburg, duke ushtrirë deri në Istanbul. Gjua universale e të shprehurit ka bërë që ai të vlerësohet nga kritika në gjerësi. Ekspozita është fruti I bashkëpunimit me kuratorin Arpër Kadia, me të cilin ai bashkëpunon që prej 4 vitesh dhe do të qëndrojë hapur deri në datën 25 korrik. Nga viti 2017 deri në muajin qershor të këtij viti, Nebo ka hapur 6 ekspozita.